Për shëndetje, sot në lëndën e matematikës, së bashku të të mësojmë numri elementëve të bashkësis. Fusha kurrikulare, matematik, lënda matematik, njësia mësimore, numri elementëve të bashkësis. Klasa, apat, rënële, kryon, bashkësi, bazuar në cilësi të objekteve, elementeve. Mësuesja, Majlinda, Blakaj, Beka. Së më stëdashur, para juve kemi paracitur disa bashkësi kemi bashkësin e fluturave, bashkësin e molave, bashkësin e balonave dhe bashkësin e njyrave. Ne i numrojmë ato dhe i lidhim se bashku me numrin e njëj të elementeve të cilat ndodhen në anën e majt pra me ratët më të kaltër. Numrojmë fluturat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemi 6 flutura. 6 flutura i lidhin pikërisht me 6 rathet. Numëroj molët, 1, 2, 3, 4. Kemi 4 molë. Me sa pika duhet, duhet a lidhim, pra me 4 pika ose me 4 rrath me gjyë të kaltër. Numërojmë balonat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemi 10 balonat e lidhin me dhet rratët me ngjyrë të kaltër. Numrojmë ngjyrat. 1 2 3 4 5 6 7 ngjyra. Pra kemi 7 ngjyra dhe e lidhim me 7 rratët me ngjyrë të kaltër. Vazdojmë tutje. Analizojmë detyrën e parë. Shikojmë se çfarë na thot detyra e parë. Detyra e parë kërkon nga ne që ti numrojmë mollë të cilat ndodhe në pjata dhe ti lidhim pikërisht me aqë sa ka mollë me ato pika. Shofim lidhja e parë është bërë dy mollë me dy pika. Vashdojmë të pjata e radhës, kemi një mollë e lidhje me një pikë. Kemi tri molla i lidi me tri pika dhe kështu vazhdojmë edhe me molla e tjera. Ju jo me shumë kujdes, bëni numrani dhe bëjeni lidhje në tyre. Vashdoj me kërkesën e detyres e dytë e cila ndryshon paksa. Diri sa të këdetyra e parë, kërkesi shte që mollët i lidhim me pikat, këtu kemi frutat me pjat, cilë duhet i numrojmë dhe t'i vendosim sa është numri frutat, a që pika në katrorët për katës. Numrojmë dardat të pjata e parë. Një, 2, 3, 4. Pra, në sa pika duhet të vendosim ne? Jo lomë, pra, ne duhet të vendosim 4 pika. Shikojmë të këpjata tjetër. Shofim se kemi 2 molë. Sa pika duhet të vendosim në 4 orën e zbrazët? Duhet të vendosim 2 pika. Kështu vazhdojmë edhe me të tyret e tjera. Për shambull, vazhdojmë të këpjeshkët i numrojmë sa pjesh ka ndodhen në pjall, 1, 2, 3, 4, pra ndodhen 4 pjeshka. Të shofim ne se sa rrath duhet i vendosim, 1, 2, 3, 4, pra duhet i vendosim 4 rrath. Jo nga dal dhe me shumë kujdes punoni detyrat. Vajzdojmë të detyra e tret. Tek detyra e tret, ndryshon kërkesa, duhet kemi kujdes gjithmonë që të jemi të qartë me kërkesën e cila na jepet. Nëse ne nuk dimë si të punojmë, atëherë do gaboj. se të gabojmë. Shohim se tek këto pjata kemi vetëm një pjatë të mbushur me frute, aty ndodhen 5 frute, pra i numrojmë 1, 2, 3, 4, 5. Dhe pikërisht është e lidhur me 5 pikat posh në katror. Ne du të shikojmë sa pika janë të lidhura me atë pjatë dhe pikërisht aqë frute du të vizatojmë pra frutët e juaj atë preferuara. Me nga dalë dhe me shumë kujdes i punojmë frutat. Shofim të kjo këto pjatë, shofim se kemi vëtëm një rrët dhe ne du të avendosim një frut. Dhe unë kam zhjith si frutin tim të preferuar një mollë. Besoj që ju të gjithë, i keni frutat e juaj të preferuar dhe i vendosin e për pjata. Kujdes kur i vendosni, i njërosni ato dhe me shumë, shumë dashuri dhe me shumë kujdes punon dhe tyra. Pashdojmë të detyra e radhës. Po shikojmë tri libra. po shikojmë disa syze dhe disa lule. Ne për detyr kemi t'i vendosim brenda radhve, a zemra sa nga të regon bashkësia. I numrojmë litrat, një, dy, tri. Sa zemra duhet të vendosim nga të kërëthi i zbrazët? Pikërisht, pra, ne duhet të vendosim tri zemra, një, dy, tri. I numrojmë bashkarisht syzet, një, dy, tri, katër, pes, gjasht. Pra qenë kanë qasht balë syze. Po ne sa zemra duhet i vendosim këtu të kreti zbrazët, duhet i vendosim qasht zemra. Ju ljumët. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra kemi vendosur qasht zemra. A sa ishte numri i syzev. Numrojmë lullet. 1, 2, 3, 4. 4, 5. Kemi 5 lule. Po ne, sa zemra du të vendosim vrënda hapsires? 5 zemra. 1, 2, 3, 4, 5. Julum në zëndë, keni qenë të mrekullushem, vazhdojmë tutje. Shofim në katëror disa ratë të veqel. Detyre jona është të vendosim sa ratë kemi në katëror, të vendosim aq elemente brenda rrethit. Numrojmë katrorin e parë. 1, 2, 3, 4. Pra kemi katër rreth. Ne i vendosim katër elemente. 1, 2, 3, 4. Ne pra i vendosim katër elemente edhe ato elemente janë katër lule. Tek detyra tjetër kemi 1, 2, 3, tre rrath me njërë të kaltër të veqet. Ne du të vendosim tre objekte ose tri elemente në rrethin e zbrasë. Vendosim ato. Një, dy, tre. Pra kemi tre filgjana të kafes. Besoj se isha e qartë dhe se bashku e kuptuat njësi mësimore. Vashdojmë rrathën tjetër. Miru të kufshim.